A keni dijeni lidhur me rolet e Azem Sylës dhe Sokol Bashotës? Përgjigje jo. Pyetje A keni dëgjuar ndonjëherë për një shkëmbim të burgosurish që ndodhi në janar të vitit 1999? Përgjigje jo. Nuk kam dijeni. Pyetje faleminderit. Dëshmitari, më lejoni të shtoj se në atë kohë nuk kam qenë i përfshirë në këtë, kam punuar në Universitetin e Mbrojtjes Kombëtare, kam duke qenë duke punuar në një projekt që kishte të bënte me një libër që do të shfrytëzohej për prakticienët e së ardhmes, nuk ishe i, i përqendruar në ngjarjet në Kosovë. Nuk nuk i kam ndjekur në të njëjtën mënyrë siç i kisha ndjekur më parë kur kam punuar në Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Kështu që jo, është përgjigja, nuk kam pasur dijeni. Pyetje faleminderit. Në seancën përgatitore ju tha që nuk keni dijeni se për çfarë është shkurtesa PU. Përgjigje. Kam hamendësuar që kishte të bënte me një njësit paraushtarak, po jo nuk e di. Pyetje faleminderit.